Miqdashur, po vazhdoni të qëndroni me hashtag Gjesin. Tani është koha për një intervistë cilën e dhoni me zisë po presve realizu. Një intervistë që përmendëm fare në fillim të emisionit. Sot kem knasinë që në studio e kemi artistën e jo, Linda Alime. Linda, mirë më gjas. Përshëndetje, mirë më gjas. Mirë se la ke o arti levesht. Mirë se ju kam gjas. Knasi që të kemi sajt. Edhe për mu. Të kemi zgju pak herët. Ska për shta na fol. Me knasi. A që ma shumë që sot kime utu e dhe kime bu utivin e gjatë, kështu që përshpesom që nuk keme pas problem. Unë po knaqëm këto, kështu që ja ka vlejt gjithë qka. Në ke qenë për bushimi gjatë këtyre ditëve, po ndalimi fillime, që shi kaluve këto ditë, rrëth tri javë, që shkun, po pëse të kanë shku shpejt. Si në shpi. Jo më knaqëm, kemi pas gjërime gjithë kohës, punë, aktivitete, më kishë marë mali me qenë kaq aktive, edhe I'm so happy, jam shumë e lumtur që ka marë prapë, mas disa viteve. Nuk po di sa mund e mi thonë pushem, me qenë se gjatë gjithë ditëve. Pushim të konë hitë, ke punu, edhe ke punu intensivisht në realizimin e tri projekte, më saksisht keni gjiru tri kongë. Po. A cilat kanë arë si projekte të reja, që shku në gjirime, që shku e gjithë prezidura? Kemi gjiru tre videoklipet, projekte tri, kanë shku shumë mirë, tre ditë intenzivisht kemi punu prej orës 5 dhe mëngjes dhe në orën 1 mas natës. Edhe ka qenë pak e lodhshme normalisht, po që jam shumë e lumtur me gjithë rezultatin. Kemi punu me Max Production në Tiran, që që më shdash shumë me UN Tiran, Prishtin këto ditë, po gjithë shka ka qenë shumë mirë. Tri kong me lokacionën ndryshme, tri videoklipe. Këngët janë incizu të Inor Studios në Atlanta, Georgia. Janë bo produksion prej Little Ronnie, që është një ndër multiplatinom, producent multiplatinom, që ka hite botrore, e që jam shumë e lumtur që kom pasë dhe rastin me bashkëpunu bashkë. Tash unë jam si artiste për Amerikë e Inor Music. Jam pjesë e Inor Music prej Marsit, në fakt. Akoma është shumë lidhje e re, po që jam shumë e lumtur me gjithë projektin se kemi bo 10 kongë prej Marsit, edhe tash i kemi bo videoklipet, ata në fakt e patën idejnë me i bo klipet në Atlanta, po në tash jo, tash prit një tjukallëzë që shbojnë klipet në Kosovë, në Shqipëni, dhe masa ne i flasim. Oke, që shë po shkojnë bashkëpunimi, me qenë se jom bo tash e pak kosi, që ta që nga këj bashkëpunim, si po jesë në punën? Shumë mirë, ata janë gjithë shumë sjellë shumë, janë shumë profesionist edhe kemi punu me disa nga tekstshkruesit më të mirë që janë atje në Amerikë. Edhe punim si pjesë e familjes, dhe më thëmë kam pranu shumë mirë, dhe tash po shpresoj që kam e javlejt gjithë ke punë që kemi bo bashkë. Po, është një eksperiencë e re edhe për ty? Po, pa tjetër që po. Okej, tek bashkëpuntonit këto, përmendet që ka qenë Max Production. Po, kurse jemi të bua dhe Kong Shqip, normalisht se tash nëse unë du të bëj një rikëthim, normalisht që andrat janë shumë të mëdhaja me arritë edhe në Amerikë, mirë po, nuk duhet me harru edhe pak publiku shqiptar. Nuk është se e kam harru në herë publiku shqiptar, mirë po, të jetu atje, pastaj e linda vajzen edhe normalisht obligimet ndrun pak. Ka qenë pak ma e fështirë për mu me qenë aktive edhe në Kosovë edhe atje. Kështu që tash, jemi të punu edhe me Fatjon Miftarin, që e kom si vla, dhe më thonë, a i ma kupton gjuhën e muzikës perfekt, në ka shku shumë mirë bashkëpunime dhe ma herët. E tash po e bojmë një kong, një balat, që po shpresoj që kam ju pëlqy, prap. Oke, ishte i vështirë, Linda, rikëthimi në skinë dhe muzike dhe gjitha këto bashkëpunimet, klipet, të kishte marë mali? Mali më ka marë shumë, mirë po e fështirë s'ka qenë hitë, se si kur do me thënë, më kishit prit gjithë, sa po e kam bo një postim në Instagram që po vinë Kosovë, gjitha mediat më kanë këtu, jam shumë mirë njose për gjithë shka, se edhe pavarësisht që s'kom qenë është aktive në muzikë, gjithë kohës më keni përmenë, për mirë ose për keqë nuk ka rëndësi, me rëndësi që jam përmenë gjithë kohës edhe më keni majë, si me thonë, në fokus edhe jam shumë njose për gjithë. Gjithë si ke qenë aktive, gjithë se, anë pëse nuk ke qenë prezente në Kosovë. Aktive gjithë. Okej, ndalim edhe tek albumi pak. Sa kongë, bashkëpunime, si tek? Është albumi jam i parë, i kam 10 kongë, bashkëpunime kështu features nuk kam bo me asë kongë, po që kam bo bashkëpunime me tekstshkruesit më të mirë, se që jam Felly The Voice, Jaylin Denej, Jade, ata tash popunojnë me gjithë artistat, konga e fundit që e kanë ata, në fakt, si suksesit tynë, se unë ma shumë lafdojnë për bashkëpunëtor të emi, se sa për vetën, e kanë kongën Good Good nga Usher, që është nëmër 1 në Amerikë për momentin charts,
Edhe tash po shpresoj që edhe na kemi me qenë numër 1. Shpresojmë edhe ne. Është vështirë me arrit me të rik vëmendjen e kompanive të tilla kaq prestigjioze, që lat bashkëpunojnë me artistë më eminent të madhëror në botë. Është vështirë mi uron sy edhe me ruan kontakt me ta. Unë mendoj se fati është, domethënë kur është diçka fat i joti, nuk ka me qenë askujt tjetër, pavarësisht sa ka me pas njerëz që janë ndoshta edhe më talentuar se ti, edhe më të bekuar në atë kuptimin që kanë më shumë njohje, njohin më shumë njerëz, mirë po. Unë producentin Little Ronnie kam taku para 3 vjetësh në një studio, prapë si herë parë. Edhe mas 3 vjetësh që e ka ndërtuar gjithë pallatin me studio, nuk më kishte harru, dhe më thonë, edhe më ka boftes për mes Instagram, edhe në fillim fakt nuk më bësu, se thash, wow, që shumë ka majtë menë, unë veç një artë këmë taku, po tha jo, tha unë e të këmë përcil gjithë kohës, që knallë, që bënë muzikë, tha po, tash jam ma i gatshëm me punu bashkë, edhe që aty të një fillaj gjithë shka. Ndryshon bashkëpunimin, ndryshta, kur vjen puna me kompanitë të tila të uja, ma ato vendore, kemi shumë dalime, ku janë ta ku jemi ne, me qenë se po flasim për një industri për vektet muzikës. Tu ka qenë shumë ma letë, nëse mund të them, sepse këtu përshamë dhe bërë një kong, e bërë një klip, nëse ke lek me pagu, ose barat nëse ke sponsor, unë s'kam pas në e sponsor. Êshtë që është i talenti? Po, gjithë shka kemë ka qenë festivalet edhe kong që ka ka mujtë me investu vetë. A tje përshamë të marën për stipër, në të kuptimin profesionalisht, edhe t'i bojnë kongët, pas taj është distributore, janë kontratat, janë kush ka me të nëzirën televizor, ose përshamon gjitho gjitho është e drejta autorit, aty respektohet shumë, kështu që nështë është pak ma e fështirë, mirë po, nëse e gjenë rrugën, dhe për tënë pa fondë. Dhe për tënë, edhe rrugët janë të hapëra? Tash, po shpresoj që po, unë gjithmonë kam besu në talentin tem, gjithmonë kam menu që mundem e adalj, sidomos kur javën e parë që pa ta arrit në Amerikë në 2013, e kam gjithë vetën skenë me Stevie Wonder, e që ajo nuk është, nështë artistët që janë lindë, janë rritë, atje s'kam pas kur mundësin me taku mas pare, për mund ka qenë shumë, si me thoni, validation, si një pranim nga industria amerikane që më fillim, edhe jam një sikur që I belong here. Po mu isha adhe këtu me bo diçka, po mu isha diçka me bo. Nëse shohim, shqiptoj që thënë të i cyberkete edhe industrisë muzikës, kam bo emën edhe kam bo që Kosova edhe të pak të si jo vetëm Kosova, gjithë Shqipëria dhe Shqiptarët mu përmendi se. Ke pas për krajet të këtyre artistëve ose dhe artistëve tjerë që i ke pas kolegë për dirisa ke qenë në Kosovë të shkruajnë, në ruajnë kontaktet? Unë nuk jam person që i marë gjonat personalisht, më supportoj apo jo, dhe më thëmë fokusi jem gjithmonë, vëmendja jem ka qenë qysh me arrit, qysh me dëpërtu, pa e marë parasysh apo më supporton kjo a i, sepse normalisht që kur të bësh emrin e madhë, pas taj të supportojnë gjithë. Po, dërisa ngritesh, nuk duesh me u fokusu aty, sepse mund të ndalosh edhe suksesin tënë të u marrë me kush po mshe, kush s'po mshe. Kështu që... Ke vazhdu me punu? Absolutisht, po. Okej, po ndojnë mi pak edhe tek kong edhe videoklipet, cilat i ke sjellë për mende gjithë këtyre trijave, ke punu intenzivesht. Tematikat e kongve? Unë jom ekspert e baladave të krishta. Edhe pse nështë ta vetë jom shumë happy soul, jam shpirt i lumëtur. Edhe zhëtë mune e busqeshur. Po, e gjej dhe më të në kastin, qdo gja, i du njerëzit shumë edhe nuk është që jam kështu depresive si person, mirë po, nuk e di pse më kanë shku gjithmonë kanë këse, kam edhe kanë për shumë women empowerment për fuqizimin e femrës edhe që ne mundëm i arrim, po, dhe më të në këto mesaje, mirë po, i kam edhe një dy balada që janë kështu si trishta shumë, si break-up songs, që kongë për ndamje, tjere tjere, po, kam alarmit të kongëve, si me thonë, alarmit ndryshme të kongëve, që lojet ndryshme, tekstet ndryshme. Po, nësë ndalim të industria në vendin tonë, që të mund duke sikon paka shumë projektet i përshtate në sezonës, ndodhe njëtë atë gjë atje? Jo, atje një kongë e mirë, kam e qenë që të mund një kongë e mirë, a është verës, a është dimrit, nuk ka heqë rëndësi.
Okej, ke pas rastin përveç ndryshta këtyre kompanive me më eminente, ke pas rastin me taku edhe artist? Po, pa tjetër. Qof në pjesë të muzikës në studio ose edhe kudo, me që i se tash më jene kontakte, si për me gjithë këta bashkëpunëtorë. Kur futesh aty të studio, kemi në shru një non-disclosure agreement, që do të thotë që gjonat që shihen edhe njerëzit që takohen këtu në studio, kanë me medhë në studio. Nuk guxojnë me dalë jashtë. Dalë jashtë asë. Ose aty për shembull bëhen partit ndryshme, bëhen për shembull mund të jetë një emër si Nicki Minaj që vjen studio, edhe ajo i merr për shembull 30-50 njerëz me vete për sigurinë e saj, edhe xhirojnë, incizojnë, po ne nuk guxojmë si pjesë e stafit. Unë nuk jam komentoni as të po. Unë jam artiste, nuk jam pjesë e stafit aty. Artistja e Inor Music, mirë po. Gjithë ata yje që kam taku aty, kanë metë aty edhe faleminderit gëzohem. Do të thënë, më kanë motivu shumë kur i kam pasë si funksionojnë. Një gjë mund të them që janë njerëzit më humble, më për tokë që njohem. Kurse, ndryshëm. Krasim me artistët? Tash, nuk është se... Vendon? Artistët vendor, unë kam shumë shoqëri edhe këto, që kur i një personalisht janë shumë të mirë, po normalisht pak karakteri që e ke në ekran mund të mos jeti i njëjtit, ashtu si që ke e njëtë në reale. Po, për shumëll, artistës si Nicki Minaj janë të njëjtat. Si në ekran, si gjithkun, ato janë bëjnë qefin e vetë, kështu që. A pas këtyre kohëve, ti për atë muri këthyra Amerikë dhe vazhdu jetën, cilat janë brejkës që të presin, Linda, me që se sot vetë se ki me utu dhe ki me uthy. Pak më vonë sonte. Tash po presë, po ndjeri këngët edhe po presë të zoti, pak. Ke plana apo ja ke lëndu shta dhe pak bashkëpunëtorve dhe pak kohës dhe pak energjis? Qështë shka varet prej fatit edhe prej punës që bënë. Unë punoj shumë, kështu që tash është që i ka pak ma e madhe, 4 vjetë e gjysë, po muj me u fokusu ma shumë të muzika. Edhe plane kom shumë, mirë po kër i fletë planet para kohës, edhe me dështu ma sa nejës ja fali vetës. Kështu që ma mirë s'po fali heq. Oke, Linda e për me dhe vajzën. Po. S'po ndonim të këfamilja, se po mduket e kanë të përru. Po. Të kjo pjesë mirë bëve të vdeshtave të përgëzu një vajzë shumë e bugull, shumë simpatike. Edhe që nuk e postan edhe nuk e shfaqë shumë. Aja e ka profilin e vetë, kështu që të unë më susilë. As pak, shumë mirë. Një gjasë nështa i mirë kë, edhe gjasë që duhet nështa edhe mundjek edhe nga shumë prenden. Okej, ke vendus, tha që vendus e marë në Kosovë dhe me të regu se si realizohen videoklipet, kanë pas rastin dërshta me i papu, besoj gjithësësi, cilat kanë qenë komentet momentin e parë që i pas si u duka atyre puna nga një produksion. Produksionet tona janë ekstremisht, më thanë, klasë botëror. Na kemi shumë sy për, të më thanë, gjithë shka vizuele, gjithë shka e bukur në edim stilin, si dizajnerët, si make-up artistët, si stilistët e tjere tjere, edhe kameramanët, gjithë këto që i bojmë ne këtu, do me thonë, atje për shumë do paguesh në miliona dolarë. Atje i kanë gjitha nështa, po nuk është e kanë nështa dhe kreativitetin, se ajo shkon me shpirt, pastaj, nuk. A të në qenë komentet kër i poanë nështa pjesë klipeve? Ik në Kosovë më njerë, që i të bukë tu. Edhe pili shpeshën pysëshën që për shumëll nëse ti ke dalin në skena ka që ndoja kër i shifshin videot. Se ke arë në Amerikë, ne gjithë pëmunojme me shku international, ndërkomtarisht me i që artistat e tonë. Mirë po, andrat janë shumë pëdhaja edhe po menoj që Amerika është një vend që ti ofronë mundësit për punan. Është një industri që duhet investohet shumë edhe... Absolutisht që po. Kushton shumë? Shumë. Për shembull një klip që ti mund të bësh këtu për shembull 10.000 euro, nëse mund të theme një shifër, atje të kushton 60.000 euro. Kështu që... Janë njëte cilat se na intereson pak edhe neve, po pëse edhe shikuzve, kjo që është ja financione, janë mjete që duhet t'i sigurosh vetë, apo në bazë edhe të kompanisë në cilën i pjesë labelit edhe? Tash që unë jam pjesë e kompanisë Inor Music, klipet ata normalisht i kanë marë për sipër, po pastaj ata i marën dhe përqindjet e këngëve, që i nxjerrin pastaj 2-3 fish, se puna aty në tash ka me qenë si distributor me shpërnda në gjithë Amerikën edhe gjithë botë.
natën. E tash ata prisin me nxirr lek. Ato që i kanë argju. Ato që i kanë investuar, nuk po dyshojm se talenti edhe zëri dhe gjitha këto janë pakshëm që nuk po dyshojm për një sukses gjitha këtyre projekteve, atë që kemi i sill, jo vetëm na, po edhe në Amerikë dhe në gjithë botën. Linda, ishim dalë te një pjesë, kemi një pjesë të rubrikës, okay. Pafel, është pjesë e leksikonit, ku i kemi disa pyetje, okay. Të cilat na shfaqen në ekran. Edhe ne mundemi me i lexuar, edhe po ndalemi pak tek pyetja e parë. A jeni ndjerë e bullizuar ndonjëherë në fëmijëri? Është pjesa, është pyetja e parë e leksikonit. Po, jam ndjerë, po nuk jam person që kam qef me u viktimizu, se normal çdo kush prej nesh ka me pas shumë sfida në jetë, po sfidat ose të forcojnë shumë ose të thyen shumë. Unë nuk jam person që thehem lehtë. Kështu që gjithaj bullizim nështë ta që më ka ndohë, ka qenë për shkak të peshës, të em. Normalisht që si fëmi ndikojnë shumë, po tash jam shumë rahatë me vetën. Po, mund të themi që po jetojmë pavarësisht kalimit viteve, po, dhe pavarësisht që flasim për emancipime shoqërive. Prapë se prapë bullizimi vazhdo me qenë një prej probleme më të mëdha me cilat përballet jo vetëm shoqëria kosovare, mirë po shoqëritë në gjithë botën. Është shqetësuese kjo, ndoshta është edhe më shqetësuese kur ti ke një vajzë dhe mendon në realitetin në cilën do të arrisësh. Po, unë veç një gjë i kisha këshillu nëse mund të them këta, gjithë ata që ndjenë bullizum, kur je ndoshta i zgjedhur nga Zoti, njerëzit kanë me të sulmu shumë. Unë gjithmonë jam ndjenjë që jam person që Zoti më ka zgjedhë dhe Zoti më ka dhënë lumturinë shpirtënore, se asnjë gjë materiale nuk ta jep ato që ta jep Zoti. Veç me u fokusu, si që thash, jo te kush çka po flet, po me u fokusu te ëndra jote, se kur Zoti të jep një vizion, aja edhe ta shton rrugën. Kështu që sa do ku që merë, kur më se hum fokusin. Okej, okay, një fjali shumë motivu se kjo. Pëndalemi tek pyetja e dytë e leksikonit. I'm one mend simpatin oh e my por. God. Po shpresoj me qenë se është ndrem i ororeve, që nuk kime u pa nga bashkëshorte. Jo, ai se ka problema, jo shumë qëllë. I'm one mend simpatin e por. Unë kam qenë si tomboy, se jam rritë me dy vlazën, s'kam okay. pas motor kur, kështu që futbol e këto gjonat, basketbol i kam lukë të fmi. Kanë qenë për ti shumë normale. Atë shumë kom lujtë basketbol, që më veni nati prej vetës përsa si jo më zgjatë pak ma shumë. Simpatin e parë, i kam pas 15 vjetë, oh my god, okay. Kur janë njësa muni pak femën. Ashtu. Ah, okej. Okay. E ka qenë, e ke pasë në kjo simpatin? Ai gjinoj se ka ditë kur, po, jo, që aty në shkollë ka qenë, po se ka ditë kur, se gjithmonë ka arë shumë torpe, dhe gjithmonë si dreqë i kësha kur e shumë. Okej, okay. E ke ndoj simpatin me tjetën, mi sinë se shumë persona preferojnë me mbajtë për vite. Shpar, jo, asë pak, jo, a kom asë besë që e dinë sot, kush ka qenë, po ne, shte ta shijet ndryshojnë me vite, kështu që, po ta kësha pasot, me gjithë respektin asë njerë, kur, okay. Jo. Ok, po kalojmë tek pyetja tjetër. Cili është kujtimi më i keq nga periudha e gjimnazit? Nuk është se kam pas kujtimet që janë, fakt. Kam shku në shkollë të mesme të muzikës në Gjilan. Shoqërinë kam pas shumë të mirë. Ke udhëtuar nga Prishtina? Jo, nga komune Vitis. Nga komuna e Vitis, për në Gjilan. Ok, nuk është në distancë dhe largë. Po, nështë ka qenë pak ajo se më kanë pa, dhe më thënë, o, kjo e fshatarja. E kam pa asat bullizimin, okay. Nëse mund të them, po që unë jam shumë krenare për nga vi, se me qenë për shama për një fshati ka qëtë vogël, ku vajzat akoma jepen me mblesëri, me mësit, e unë për shama me boat që ka kam dasht, ka qenë diçka shumë sfiduse. E me mbri këtu ku jetë anë. Po tash nuk isha thonë që kom rri kushe diçka, se kur nuk është mjaftushme për mu, që të mund kam shumë ambicje matë më dhaja, mirë po, muj me thonë që jam shumë ma, si me thonë, ma zhvillume se sa njerëzit e fshatit, sepse, si që thash, njerëzit njën shumë t'izolum prej faktit që, o, qka po thot kjo, qka po thot aj, unë ato si kam pas kur problem. Edhe asë duhet i kjenë nështë askush? Askush duhet një pas. Okej. Okay. Me qenë se ishte kujtimi i keq, kujtimi më i mirë? Kujtimi më i mirë, s'po di, qefet me shoqe, koncertet që kemi pas, do të thonë, mlidheshim gjithë nxënësat e klasës, bëshim koncerte në klasë, etj. Muzikë, gjithmonë me muzikën, me shpirt.
Po dalim tek pyetja tjetër. A e keni përjetuar varfërin ose a keni mbetur ndonjëherë pa paro? Normalisht. Po, patjetër. E kemi përjetu. Unë jam rrit me si thash më fshat, babi jam ka qenë gjithë jetën edhe ndërtimtari ka punu. Normal që ndërtimtaria, sidomos në atë kohë nuk është pagu shumë. Ka pas në shumë në herë që s'ka mujtë asë me shku në shkollë, se normal është dashtë me pagu autobusin e tjere tjere. Kam qenë momentet matë ulta edhe kam qenë momentet matë nalta. E ajo më ka bo që kur mos me gjiku dikon për atë që ka, po për atë që është, sepse parat nuk të ndryshojnë karakterin, në qovë se ti nuk e lejon me të ndryshojnë. Okej. Po ndoalemi të këpyetja tjetër, njeri o që do t'i thoje faliminderit publikesht, po pësaj që ka shumë prej tyre. Ka shumë. Po ndështë ta dikush e meritan pakës më shumë. Prindrëve, mamit, mas shumë ti, edhe pse babin e du ekstrem shumë, jo kam pik top. Po mami ka qenë ajo që shumë ka luftu me më regjistru në shkollën e muzikës. Se gjithmonë ka besu të talenti jam. Ka qenë dështë ka... Ka qenë ajnë personi që t'ka e më sështëm t'i shqitje dhe përkruaje. Ta që je noa në dështë ta dhe vetë, kuptën më së miri si si është edhe sakrifica që një noa në bënë për fëmine sot. Do me thënë si... Si do mos kur jenë në një shkollë ka që prestigjose si shkollë e muzikës, kanë shku gjithmonë fëmijët e doktorëve, fëmijët e nështë mjekëve, doktorëve si qëta është drejtorëve, tjere tjere, fëmijët e njerëzve më të pasur se sa që kemi qenë ne. Edhe mami ka qëndru 7 orë në radhë me problemet shpinës, veç për me që të pakten me bënë një audicion. E kemë dinë dhe shta si përgjithsi gjatë vite më vazhdem që në një farë forme me ja shpërbly gjithat mundë dhe gjithat për kushtemve dhe me ja shpërbly. Unë e besoj që kam i pas në 76 vjetë edhe kur muzikën s'kom e nalë veç kur në kujtohet sa shumë ka vujt, sa shumë ka pas dhimbje, ma sa ne i karon shtrat në 73 nuk është që pri shtratit pri shpinës, veç që ja dola edhe atë ditë kur kam bë audicionin, kam qenë e dallume në klasë. Për cilë e mosh po fjallësim, Linda? Kam qenë 11 vjetë. Shumë e vogël jëmë kënë. Si vazhdojmë pas rrugëtime? Gjithë shka pas të... U pranove? Po, u pranove isha e dallume atë ditë në audicion, dhe me thonë, metëm pa fjallë. Ja kanë lejtë ato 6 orë. Edhe ato testet me ritëm që bënë, testet me piano, gjitha i kalova, dhe me thonë, shkëllqyshme edhe që ajo ka qenë krenari për mu, mami ka qaj shumë atë ditë, do me thonë që arriti me, ja vlejti gjitha jo pritje. Sëtë si ndijet ajo, kur shetë? Knoqët, krejtë. Ajo jeton si me thonë për mes meje andrën e saj që e ka pasë, edhe ajo ka qenë shkullë muzikës, për është martu shumë e re. Dhe të trash, talentin e ke trashu nga nojna? Ka qenë pianiste, po ajo së arriti me bashdu, se normal linda onë edhe u fokusu shumë të onë, edhe menoj që kjo ka qenë arsyeja që kur një... Dëshirën e ka shkrit të këte. Po, ajo knaqët kërmë përshë. Pa të shumë si zdojnohen tjetën. Po shpizojmë rasi me përshëndetën se vëzma shikajnë. Yes, I love you të duha, të duha. Gjitha nohenat janë shumë mira dhe janë shumë zamna. Ska me nohenat shqiptare. Oke, a do të shkeni të ligjen për të shpëtuar një të doshon? Qatë pyetja. Po. Shumë ligje do shkelje. Po, kur është punat e njështë dhe me, kisha bo gjithë shka. E nuk e me ndonë dy herë. Asë njëherë, jo. Shkojmë burë kësë ka ligje. Rest një rëna. Okej, po kalurëm të këpjetja tjetër. A ke prishur ndë njëherë gjithë shka, por askush nuk e kuptoj që ishe te. Absolutisht, jo. Ata e bëj njështë dhe pa shpirt. Unë besoj shumë në bumerang, në karma. Ata që e bën tjetëri ta pritë që ka me ta bodi kushty, kështu që mundohem ku do që shkoj me këdo që rri, të pak të bëj me unim mirë, se nuk e din as kush se në për çka kalojnë njështë dhe sfidat që kalojnë, kështu që nëse unë kam arrit me të 5 minuta që kënajt me mu, me unë dje mirë në prezicën tem, ajo është sukses për mu. I du njështë shumë edhe kur nuk e kisha prish dikujt punë për përfritimet mija. Nështë të isha shumë më lartë, po ta kisha për këtë gjo. Okej, shumë njerë zë shrizojnë këta. Asë njerë, jo. Se mendoj me vdekë një ditë, kështë që jo. E kur jemi të këto problemet e vogla që i bojmë nga një në shpjo, se kemi bo kur kemi qenë vegjë, lërë një alion fajnë, më shduk. Jo, unë pak. Se kom pa, nuk e di kush.
Kom qenë si fëmi që me pastu një pjatë, kom qaj gjithë ditën. Qa që shumë që jëmë një më faj. Kur nuk e kësha bo një gjo me qëllim. Edhe si fëmi ke qenë e til. Po, po, po. Aktive kom qenë gjithë kohës, po me bo me thyjë gjithka, ose me bo në isherë, unë jëmë një ekstrem fajtore. Ok, po ndalëmi edhe të këpytja tjetën. Cili me ndani se është defekti juaj më i madh dhe virtyti juaj më i madh? Paka shumë virtytet i shfaqen dhe një stash. Defekti, s'po di, unë nuk jam njeri perfekt, si kur që si jemi askush, perfekcionis existon. I kam në shtato momentet e mija, për shumë, kur nuk i dhnohem kur, po kur i dhnohem ato 5 minuta, ma se ne veç ma mirë mos me folë, se mund të them gjana që në shtarë, nuk i kam menu dhe i bipishman, ma se ne. Këtë jam mundu gjithmon me përmishtu të vetja. S'po di virtyte tash besoj që gjukoj njerëzit. Virtyte? Po s'po di tash qka muj me thonë virtytit të mija. Ok, talon pak modestin, fal. Modestin, a s'po di, i du njerëzit shumë, i pranoj ashtu si që janë, pa para gjuku. Nuk ka rëndësi aje straight, gay, black, white, aje krishter, musliman, ato s'kan hish punë zë të bojnë të unë. Të unë bojnë punë mirësia, mirësielja, edhe respekti. Po, ta këthej njerës me forme në njetë, me monet dhe në njetë, ose ka njerës që të kanë shgënyë shumë dhe njetë? Po, ka njerës që të kanë shgënyë, mirë po edhe ato nuk e kisha gjyku, sepse njerës që nështë ta këthejnë në njërë të keqe, ata kanë diçka të vetja që ju mundon, edhe kanë një, së përta, një pastigurin vete. Ajo nuk reflekton pastaj kush jam unë, po reflekton kush jeni ju. So. Okej. Apo më duket kemi akoma pytje, nëse mund të shkruan një liqë të ri që dhe gjithë duhet të ndjekin, cili do ishte aji. Po më duket kjo, me dojnë shumë ditë. Mirësia një zore, dashnia me svete, po. Gjithmon duke unis nga ty, më duket se nuk ga bajnë. Gjithmon duke unis nga fakti që qësh kështë dasht me usiel njerëzit me ty, ashtu silu, edhe nëse nuk ta kthejmë në njërën e njëjtë. Pak të ndi vazhdo ashtu. Po ti duesh mos me ndrua ta që je. E kemi edhe një pyetje tjetër, cili është objekti më i rrallë që mund të gjendet në shtëpinë tuaj? Në shtëpinë time, pikë e parë, kur njëtë nuk guxon me u gjetë duhan. Duhan? Është absolutisht jashtë rregullave. Nuk e ke konsumua si janë madhja së pshihuarit? Jo, se kam provua së njëherë, nuk e di asë si shë. Asë kush në familje? Jo, prindrit të dytë. Prindrit, ok, e mandej të ka fiksu. Po, edhe se unë gjithmon kam pas si fmi, kure njerën e duhanet më kapë si loj bronitisi, dhe më do në kapë nga shumë keshë në gjokës, edhe sidomos që kam nevoj me knu, nuk lejo duhanin shpi. Nuk lejo, kështë që asë të kështë shpia bashkë me bashkur të nësë të se. Absolutisht, jo. Asë që me ndohë. Nuk këmpengoj njështë që e pinë, mirë, por rëveq pak, malaj. Malaj, stay away. Nuk stani erën. Okej, kjo ishte edhe pytja e fundit e leksikori, nuk e di linda ati nëse e ke lujtë si lojnë dhe një hanë, që në rrallë a juj me pytja dhe përgjizje. Jo, në fakt, nështë ta mas para disa vite. Disa vite është shumë maherë. Regull, këto ishën edhe gjitha pytjet. Linda, me qenë se përmende dhe ishim të kështëpia dhe të kë objekti që mësë rrali gjithë, dhe ke posë fundi edhe një deklarat që përmes TikTok-u ti e shumë aktive në TikTok, në mjeti social, edhe ke rëfi që qenë se në Kosovë ka fillu një përdorim të jeti madhi TikTok-u, disa me përfitime, disa për përfitime, gjithë se ke je deklaruar që ke blirë një shtëpi me para që ke fitu nga TikTok-u. Dë me thënë, po, e kam blirë shpinë, është e vërtet, unë kam njerë që më supportojnë pa fund TikTok, bile shpesh generatat e reja ma shumë më njohen si TikTokere, se sas t'i artiste, e kështu që nështë ta e kam një nevojen më këthy edhe si artiste pak në skenë, që me dit njerës që kam knu para se me qenë rritet sociale, kam bështet shumë nga e gjithë bota, kam bështet shumë shqiptar, e që tani që s'kam fut 2 muj live që më fut në TikTok, gjithë kohë se kam inboxin e mushën. Mushën, bështet dhe jështë qëtësu sepse nuk je duke hy. Po, pëse s'po futesh në live, a je mira, a kina i problem, dhe pëtan se mësohen me ty, të diskutu temat ndryshme. Unë jam personë si qëtash që flas me gjithë aty, dhe ata gjithë një jenë si në shpi. Je hapur me ta? Jam absolutisht shumë e hapur me ta, diskutojmë tema ndryshme, edhe po, normalisht që më kanë supportu edhe me dhurata pasaj virtuale. Ka vlerë, ma e gjithë qartë shtëpia? Po, po, po. A më dërë me thonë një shumë për afërsisht, apo? Unë të ashe kom shqit atë shpijo. Ah, okej. Para 2 viteve ka qenë kje punë, po, vlera e shpijës ka qenë
vlere madhe. Po nuk është se jam vetëm TikToker, kam qenë edhe në live streams tjera, si përshamu Meet Me, Live Me, Tag, dhe disa aplikacione tjera live, kështu që ato gjitha janë mbledhë bashkë, masa ne edhe, normale që kam investu në diçka që ja vlen. Kështu që pse jo mos i shfrytëzojmë edhe për të minë, edhe për me përcjellë edhe talentin dhe çfarë do të kemi, gjithmonë duke u fokusuar tek gjithmonë nuk është vetëm fitoj në TikTok, unë shkoj edhe gjuj shumë, pastaj se bëjmë gara, ata që futen live në TikTok i din këto gjana, për shembull battles, ato gara që bëhen TikTok, unë gjuj shumë pa fund, nëse për shembull i kam fitu, themi, 2000 euro, unë e nimi gjithë shyshi qesë, se është give and take, të më thonë, se njerëzit që supportojnë shumë presin që edhe ti mi supportu, edhe normalisht që duhet me qene përbashkë tje punë. Okej, për shpesojmë që ndjekësit ka me vazhdu me ndjekë edhe ti pse jo, mos jam të me qenë sa ma aktive bashkëveta. Linda, me qenë se kime u tu sonte, për na me dikna nuk pëtë lodhi ma shumë, me qenë se edhe të kemi zgjuherët. Shë nësi, sështë lodhja. Ishte knasi shumë e ma dhe joni atë të kishim sët, e përpisoj njëjtë edhe për shikus cilët jo knaqë edhe me mesajët që i ve dhe për gjitha informatat, presim si gjithmonë muzikë të minë edhe kongë të mina, me knaqë bashkë. Falenderit për me këpritjen, falenderit shumë, po shpresoj që tash edhe kongës keni me i dëgju, me i boshesh, me i shfaq, tash jemi në rrjete sociale, pa dyshem. E që kanë me ju pëlqy, shpresoj. Ishte knaci, po të shirojmë rrugë të mbare, shumë suksese rrugë time në tënë, si unë dështë tashimin a jene edhe në Amerikë. Kuntë marë, po shpresoj që keni me ardhë. Ishte knaci. Edhe për mu, falenderit.